Ja tjetër, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Ben. Kush na thret? Thret Avnia Tullosumi, pe Pantini. Pse Tullosum? Tullosum të kumbu, për bënë i bindën të Allahit. I kom do, do ankesa, po s'di a m'lejon me fol. A guxoj? Veç le t'jetë raportim, Avni, veç le t'jetë problem që na mundemi me adresu. Hajde. E, sa i përket, m'u rregullu gjendja në Kosovë nuk mundet, se kryetarin e parlamentit nuk po mundën me zgjidh, e paret për me, me, me ecë zhvillimi, m'u zhvillu Kosova, p'i han deputet e Kosovës, që dhetë seanca Ka 800 euro ku po shkon. E ku ku për neve, e ku ku për popull, e ku ku për këtë milet. Hajt thirrë do vargje. Ja, avni, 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 avni. Me po, veç pa. Veç edhe dy fjalë nëse më lejon. Ja, ja, gom. Po, kalloj në më lejon veç dy fjalë. Jo bre, ngom. Kemi ja thur do po, vargje. Po, kemi ja ranë edhe du shpejt nis, qyre veç këm. Hajde. Veç dy fjalë i kam që më lejon, që s'më lejon. Thuje, thuje edhe dy fjalë, hajde. Një. Më ngu bu popli. Po kjo fjalike nuk e fjalë. Kur te, kur te mojtë seancën me shku aty po thënë për zgjedhim kryetorit, çfarë kryetori? E me i lidhë dorë për dore, e me jau ngarku ka 20 kila në shpinë, e pej Prishtinën, pej mi qu deputet, e me i thonë qyre që është. Në kurriz poplit gjynahet fukaras marun. E kalosh mirë Arben. Okej, jo, dëgjom, dëgjom, dëgjom tash ti, ma që më thira, okej? Qyre, qyre veç ngëm. Ti e din qysh ma bën. Kena, kena luftu për me çliru, për me ecë Kosova, për me zhvillu, se jo ata me, me konë të korruptun, e me korruptu, e me hongër shtetin, E me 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 keqpërdor këtë shtet gjynah është prej Zotit. Ata ka me i vra Avni, Zoti. Avni, a po bën tash qefin, Avni. Çdo çdo njeri ka kontribu për këtë. O zoti Sylemaja, a po ma bën qefin tash me që më thire? Po, fol, veç. Hajde ca vargje për Albin Kurtin e Albulena Haxhiun, të lutem. Al, Albena, Albin Kurti edhe kjo Haxhiu janë njerëzit shkollun, njerëzit e meçëm, njerëzit që e ka, e ka shtri territorin krejt Kosovën. E Kosova u kon krejt e robnune me shkije. Veç pjesën veriore, une, une si luftetar nuk kum, nuk veç, veç pak, une si luftetar nuk kum, nuk kum guxu me dol në pjesën aton. Albin Kurti, o, gjaku i pik shqiptar i kullun gjakun që i ka tjerë, asnjë s'janë. Okay. Edhe njerëzit pa shkollë, pa dijuni, duhet me ditë rrethonat politike, shkencat politike, duhet me ditë... Nejse, Avni, nejse, si të ma bo qefin, nejse, nejse, faleminderit, faleminderit. Pasha, Zoti qeftë, kjo që po të Po të thash sa vargje, burrë, po të thash sa vargje m'ja, m'ja thurë. Nejse, nejse. Jo vargjet nuk është, po është një njeri që punon për Kosovë. Bukuri, bami, bami do vargje.